Qëto e kena, si, si, si Tarzan. Hajde. Jo, Valoni mos e vet për kolicëve të shpëtimit, po thojnë është zor me ngre kolicën. Valoni, se po Valonin ju për moment. Për mu, vallai, po pse unë e lehtë kam me majt telefonin dora, plus Maxin. jo, jo, jo. Se është shumë ma lehtë se se Ma lehtë se me pas në shpinë, se i kemi pas krejt ato sene, pak do pajisje, do me thonë, që na kanë shtu, Po, që e që që na një mbaj Ermali që na i pruni, se për ndryshe krejt në shpinë e kena pas. Pasha Allah, për mi 40 kila e kena pas, do me thonë, ka 20 e diçka kila, 20 Po me e ujë, gjys, 21 që aty dikon. Po me ecë njeri për shembull një ditë e 2 e 3, nuk është e lashe, po janë pyetje rreth 4 muaj, kështu që Anonim faleminderit, amin inshallah. Amin inshallah. E, nuk e dina tash a din na do me thonë me shpëtimin na nuk kena bu kësi ecje kur jo as kësi as kur fare kena bu ecje normale kështu që do me thonë që të pazakon nuk kena nuk kena ndërmarr kur që është hera e parë edhe jo që ja kemi idenë, do me thonë, atë aspektin që dina shumë për këto sene, po kundër që s'kena ditë, koqa mira kena qëllu shpëtim. Kena mësu shumë shumë. Apo, Për, për katër ditë shumë kena e mësu. tash po vetë 4 muaj që kena me mësu, e kena dasht pak me e lon vet, edhe në po nisëm edhe na mëson rruga. E që kjo është, që kjo është e mira, se gjithçka gjithçka ka më konë spontane, çdo ditë ka më konë ndryshe pi tjetrës, edhe të këshyrëm. Veç e rëndësishme është mos me pas banalitet në qëtë TikTok të nase, s'kam që më thonë për TikTok. Kështu që ju kisha lut pe zemrës edhe unë edhe shpëtimi se mas pari kena familjet tona që, që na shohin, fëmijën tonë edhe për krejt tjerët se na mush me banalitet e me, me idiotizëm. Kështu që shumë respekt për deri shtë, jena shumë falenderus për motivim, për mesazhe të mira, për lutje që pi bëni për neve edhe për krejt. Kështu që faleminderit nga zemra. Pasha zotin, dje jena habit pak, të bo muhabet qështu, e i kena ka bu një 100 metra, ma Mas dash më ka ndokë që ato 100 metra, se 22 km sa jecëm dje, nëse se di që aty dikon, është është shumë është bëj idiotizëm për e punë. Mirë e ki, shumë e vend ke thonë. Koha shumë e mirë, koha super, dje u konë 2 gradë, bash, bash u konë ftoft. Bash u konë ftoft. Edhe aty normal, do afër liqenit është se mund temperaturat e më të ulta, edhe bash kena nirë. Po, s'ka që kjo është, ato që e kena dasht, me dasht me nejt rahat, kështu nejt shpine, na dalë për rahatis. Tek qyrëm, tek qyrëm do me thonë për hotele, për këto nuk tek qyrëm qysh Ja kena lonë krejt do me thonë tu pa tu bo që thojna. Nuk e dina, tek qyrëm. Naj liqe, naj pun benzinit, naj dëme, naj prockë, naj hotel, naj here. Kështu që tani pak bord edhe për mundësive se tjetër është qefi, tjetër është mundësi, normal na tash me nejt në për hotele nuk na dalin i pas 2 milion euro 4 muaj ditë Po, është shumë e kush kush kush. normal, normal normal Normal, normal, ka në për pumpat benzinit dhe për kampinga, në për sikur në më herët që u gjuva në liqe u lava. Edhe do të që kjo është Unë sot në 4 ora që më shkuar një Po, liqe. po, shpeta u çum 4, po, a e ron 4 a e çum 4? Mira be që kjo është bre bukuri be që, që kjo është me, me shiju, apo kupton dikush sfidat i, i merr si maltretim, pasha Allahin çdo sekondë na tu e shfrytëzu, Shosh. tu e tu e shiju. A Fal. vazhdon diçka drejt, po që tash do na më fol. Sa di tash rajtëm na çka? Jo, jo, kështu. Ha. Ti e katastrofë. E di. Fal. Ana Karo, po zot e ka zot. Ana Karo në herë disponimi deri tash. Pasha që të udhë që janë të e bo çdo orë, çdo ditë, çdo orë është ushtu. Pasha Allahin, pasha A ti Allahin. po është ku, ku po çohem në mëngjes kemi fillimu të kish. Po le o burr, po që që. Po le që po qëmë të kesh, po qysh në arona, po. E kom mund pak Ermolin. E shoh pak tash afet. Më bë halal. Ku ku që i ka bo bre Ermali, to zot që i ka bo Ermali, gjuna se këna, se kom pas prom live-in lëshut masi, po vallaj veç veç më dhimtën edhe njerëzit për me se pak gjuna o burr njerëz punojnë e kështu se ja, ja, Ai këtë i bërë për një mesë. ama prapa skenat gjithmonë janë më interesant se skenat. Milaim, faleminderit shumë vëlla, shumë faleminderit. Diçka. Qysh? Foli diçka. Çka? Telefoni foli. Fole, aha, mos po më kthy. Aman rujo, aman kujdes. Jo, po kena kalu më atë. Mos baj gore. Do bëj diçka. jo? Në në veç të qështu. Mirë, mirë, drejtë në. Po bëj që do të na Në kam metë edhe 20 km në destinacion. Hajde, hajde. Unë e përndryshe me Mitrovicës edhe kur janë bo ato trazirat Mitrovicë edhe që janë bo protestat të që prej Prishtinë në kom, aty unë së një kam dajt në Prishtinë në orë dhe familjar të mi, edhe Alban Vukshin, e cilën e përshëndes për zemre, djali dojës, kom pas ardhur prej Prishtinë në kom, tha Valen, tha çfarë po të them, tha. Kur të përmendet më Mitrovica, me kerr kam e pitu, tha morë, tha se jam kom, tha. e përshëndes Albonin, edhe i tham, kur shkojna, kur të mërrin Kosovë, më thonë hajde deri në Mitrovicë më po në kom. Ama veç në kom. Anijen e kena diku rreth 125 km, diçka që ashtu. Kështu që tek qyrëm, për sa po mrrina, qysh po mrrina. Kena me konë live çdo ditë, kena me informu sa të munëm, sa të dina. Edhe qështu. A, ti sore na mund qofë. Po na këshëm në tu, po shpejt, a mundëm me mja fut natë me, po policën, Ja, më puna policës. ha? Po plani kon çashtu, po puna policës nuk e di. Që na, na qashtu e kena pas njet, po Po ke, me hyp policë me ato lopotat. ose qashtu, se veç valloj pak na, sa na ka nimu, na ka morë në qofë me qitë kolicë Ermali. Shko kujdetit, shko se di. Se tash s'mundëm me mja fut natë në tonë. Ja, aty, aty, aty është anija, dhe me thonë, aty është anija 45 minuta dhe dalim në Gjermani në Puttgarden. Qysh me karrocën anije, po ti në anije hyp shlepere, karrocën anije, hyp trenin anije, mos bëne i gore. Po, po ashtë të kena hangër bok, unë alëm, hangërëm bok me Ermalin bashk. Edhe u përshëndetëm Ermali u kthy për Suedin, po vazhdojmë. Qysh pazin, që po thosh? E tazin, po jo, dhe tazi është i ronë. Tazin aty te anija do të me lonë se s'ka shans me tazin anije. Po, ti ka kamionat çështë tani. Veç diqysh me, me... Nja katrith na i shlepere, shë se me bu më na ponë s'na lejojnë se i ronë. E, nale veç pak shpet, nale veç pak, stop, Max, nale stop, stop, stop edhe ti, edhe ti edhe edhe Maxi, edhe shpeta, stop. Ole që aty, ole pak, qa është? U të huksha zemër, të huksha, u të huksha foqe. Ama pak së të veç të pina dhe ujë vëlla. Shpirt të ky, shpirt të ky, ne e bën qpët edhe hejdo, qëz. Ka, ka, ja këna huj shreq. Mm Po që të rrugën që t'je pas në mos më këthy. Po shallojna. Allah i ta ungra. Ku? O që është duhi. E, atë heki për që duks, vale. Vallai mirë u kon mi hiq edhe te dhone. Ole Max, ole poshtë, ole. Qa është? E më ngush po timi s'po më ngën ti. Në bollë e kisha puth. Që shkesh. Max, ole, ole. Hajde që këne na, hajde që ka, hajde këtu, hajde këtu. Hajde që të Max, hajde që hajde që të, qatë, ole, ole qatë. Ole Max, Maxi. Hey, jo, ngëm, që, jo, merre veç atë pjatë. Prit një maj për me ik. Moje, hajde, kapa. E, e se pisa tyt. Ama qëtë, merre qatë qënë pjatën kërko. Ka pe qite. Po, s'po me i krynë këtë, po, po të ishe katastrofë, po ishe kolicë se vjen në bicikl bën ndeshje, na thirrën policinë o burrë. Qele mirë pjatën, o ti. Bërë një screenshot dikush, ej. Ste Max, hajde me piuin, hajde me piuin, hajde me piuin. Mos e qit shumë shpejt. Hajde shpejt. Qit ma, qit e, mire. Nale shpejt. Ja, po, ja, ja, s'ban, s'ban. Qit ja. Se duj, se duj. Mirë është, balla, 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 balla. Max, mos pi shumë. Mos pi shumë. I fresh. Max, të na kënaq, a e hiqim edhe qëto, shpejt. Ma hiqim. Ja hiqim qëto se mos pi penga. Tash A di mos me e- hecë pa thot. Mos e kena policën gjëna. Hajde, pi ujë, pi ujë, Max, Max, merre, merre. Pi ujë. Max, nga mas të? Max, Max e ka emrin. Max është qen belg Malinja. I ka 21 muaj. Është shumë i dashur, shumë i mençëm, shumë i mirë. Ole Max, ole sa ty, ole pak. Ole Max, ole. Ole. Ama komën, ama komën. Hey, nale veç. Po na. Po bën bre, bën, qysh e hames. Bravo Max. Bravo. Që, për një selfie. Kap, kap, kap. Qara. Sheq. A pse është më pëlqen sheq? Qitina. Që? Akse, s'të njerë guën jashtë? Ej, mos, ej, mos më përqaf se qa, hiqe dorën. Kjo ka më thonë mu që të ku. S'të asyzat njëre? Që e, vish me rote unë, që borë Se si të unë shpejt e i gjuhet në prahën edhe me fërku. Ma poshtë pak, në në Ha, qa është? Francës. Hajde një selfie. Max, Qyre, qyre. Max. Mos më fryt tash i ngjitë syzat pak. ndale, ndale, ndreqa, ndreqa, ndreqa s'po ja vërë Je si me punën. kombinesh për të falën për dukni. A më shumë po përqoni, ha? Jo, ti me syze të njëjtë. Në ka punë foto në kush? Mentor, faleminderit shumë vëlla, faleminderit krejtve. Hajde shoq. Lidhe ti qatë pjatë, për lidhe Maxin. Nale Max. Hajde, shkone, shkone, shkone. Nale, ka dalë. Prit, prit. Shkone, shkone, shkone Max. Shkone Max, shkone. Nale Max, pa e këtë, pa e këtë. Po se kom nalë, valen shto. Pa e këtë, qysh nalë? Qysh në qysh ma poshtë. Ja, në fund e ki, poshtë e Po ki. me pak më nalë. Me shumë ma poshtë, më thonë. Qysh me lëshu ma poshtë? Aha, Po nda. po jo, mas nalë është. Nale, shë. Prit. Max, stop. Nale. Hajde. Hajde. Pasha zotin s'di. Nale, shë shto. Hajde, ngre, ngre që to. Ngre i të rripat, shpejt. Me në patë unë i kohë e shosh. Tash mos po më s'po i thon Maxit. Ky ko peshë në shpinë jone. Po. Po, po, poshtë i ki. Hajde. Ka për shesh? Ka do, mos i bëj. Max, Max, e lekë, e lekë. Sa? Qo? Edhe ja, dhe me një ma shumë ata më. E mirë është. Hajde edhe një herë këtë. Po, i shesh. Po, ma piçko e këthizë, do pes. Dale mëre. Shliru mëre pak. Po, po, shliru, kape mu më thu, merre, që të... Mirë është. Po mirë? Hajde njerë, hajde shtë, shpo do këm shtë me. Ma i ca shtë, hajde, hajde. Për ti se syzët, mos më... Mos bë, mos bë, mos Mos bëni foto. Mos bëni foto. Hajde. Mirë Na është. si dikush bën të shesh. Mirë është. Hajde. Hajde shko. Shpejt ka da ka dole neve shtash. Po hek dilu se si të shumë... Nalë të veshim jo. Nale veç pak, bre, veç veç një sekund, nale. Që kjo jo më, jo më skër, skqër. Aha, jo më skqër, okej. Qërë është, shyqyr se kena vullnetin tanë, e kena vullnetin ton, edhe, nëse s'po tham ma shumë kurqë. Max, ka dalë. Po edhe me mrribën dhe torë, edhe me mrrin në tjetërin vjetë, është ma e mirë se me dek rrugës, se mu smu, se mu lëndu. Qa ka lidhje kur mrrina, tek mrrina. Shosh na me që dilli pi hiqëm jaknën, të kush kulan Kroacin, korrekt dikon, qa bëhet? Ha? E, me gjysme që Si në djallë. Jena nisë në Kosovë, kismet Allah. Me qëtë shoqin tem, edhe me jaranin tjetër, e Maxin. Prej Suedisë na nisë drejt Kosovës, kismet. Qëllimi i këtij rrugëtimi është me dhënë mesazh të populli, të krejt jo, që më ju aktivizu pak, më ju nxirr për rahatis, se na met shumë pasiv, edhe me pa diçka pak më ndryshe, më normale, që s'po shohim që po na mungon me pa diçka. Edhe më ju dhonë motivim njerëz që vujnë prej smujve të lloj-llojshme, prej sfidave të lloj-llojshme, prej sprovave shumë trona, mi motivu njerëzit, mi inspiru njerëzit, mi aktivizu njerëzit, edhe qështu. E përveç tyne, edhe kismet ka me pas edhe një iniciativa humanitare, edhe të ne vazhdojnë. Që kjo është qëllimi, që kjo është esenca. Po mundohem diçka me bo për veti edhe për krejt tjerët. Një ndihmë e vogël do me thonë shumë. Një hap është ma mirë se asnjë hap. Mos e pritni momentin perfekt, se me pas prit momentin perfekt na s'ishim nis kurrë, gjithmonë duhet me lënë keq dikun diçka, për me bo një të mirë dikun tjetër. Që kjo është esenca. Esenca. Gonex, faleminderit shumë vëlla. Respekt, shumë faleminderit. Arsen, faleminderit vëlla, shumë faleminderit. Që ky vend është në Danimarkë. E, dhe me thonë, kjo ide, mu më ka ardhë gjatë pandemisë. Se kur, dhe me thonë, kur u bo, kur erdh pandemia korona, që kur mos u ktheft, edhe në atë kohë, jem pas aktivizu, kom ecë bashkë me grun teme, kena ecë çdo ditë, edhe kena bo, Mos ta teproj, veç domethonë prej 15 deri 25 km në ditë ja kena ec, edhe aty më ka ardhë ajo ide. I kom thonë vetvetes, nuk i kom thonë kurrë kërkujna, kom thonë more zot m'u nis për Kosovë në kom. A po e din edhe, edhe që aty më ka ardhë, që aty ka lind ideja. Po, kom mendu e kom kështu të një kohën e fundit, e kom bo llaf me vllazni e me shokë me afrime se harroj kur tha Valon tha ça ça po do me bo thash me ec për prej Suedisë në Kosovë Allah ide tha e normal edhe do me thonë erdh kismeti e kom shpejt të shpejt e kom thonë shpejt shtë shtë kom qët ide në dhjetor jom kon Kosovë tha Valon tha për ide tha s'kom koment tha A po të kallzoj tha çdo sekond që s'është serioz që ky muhabet që po thu, që e ki për një me thjesht, tha mu më ki mrapa. Tha shpejt të më gjem mu, tha Valon pej sotit nisa pregaditje. Edhe ja kena nisë me pregadit kadal kadale, e kemi vendosë qaty për qaty, jena konë te Mesint në veri të Mitrovicës ulën, Edhe kena vendos jena nis prej Malmës drejt Kosovës Prishtinë Kismet Allah i kena 10 shtete mi kalu edhe në kom kadal kadale Muli faleminderit faleminderit shumë faleminderit krejtve shumë faleminderit shpërndane live-in ju lutna që me pa sa ma shumë njerëz takojna njerëz Shumë shqiptar rrugës edhe që është esenca pak edhe me edhe pak dhe farë me afru njerëzit, me afru diasporën pak se pak jena largu edhe nër me veti edhe kështu. Dojna be diçka për njëri tjetrin pozitiv, naj sen të mirë, shohëm, motivojna njëri tjetrin se pasha Allah na kanë lodhë me qëto sene, me, me qëto debate me politika me zgjedhja presidenti ja kjo ja ja s'ke me ni tjetër sen o vlla cilin emision se sa televizioni ka Kosova që ungjesh edhe qet gjygimin që thojnë shqiptarët ungjesh edhe kqyr për shembull me fëmijë edhe mu pasunu prej emisionit cilin emision E krejt qëto sene janë. Arsen faleminderit, shumë faleminderit. Krejtve faleminderit. Bosi, bosi, faleminderit. Jo, vallaj s'në ardhët. Aj. A e ki lëshu që ato? A në të të që më bo të shumë? Dje kena bo 22 km e diçka që aty dikon Se na u nal telefoni i apit Do me thonë Kur i bënëm 20 km Keni patëm edhe 2 km e gjysë aty dikon Afërsisht 22 km e gjysë Lina, faleminderit, shumë faleminderit. Jena nisë për Kosovë, kismet Allah. Shpejta për ndryshe është i Klinës Vegut, unë jam i Mitrovicës, ky jeton në Kosovë, unë jetoj në Suedi, qenin e kena marrë në Maqedoni të Veriut, Kërçovë, që dy muaj e ku marrë qenin, Qeni ka 21 muaj e diçka, tash i bën 22 muaj. Maxi, belg, racë belg, Malinjo, na kënaqi shpirtin. Edhe kështu. A është mirë, apo mundesh me kolicë shpejt? Se s'mundesh me kolicë, ta edhe si çantën teme. Max, nalo, stop, stop, stop. Stop, stop. Nalo, ka po kena me hi tash? Majt. Duket. Shash. A mërë mos baj gore se pasha Allahin. Hajde shash, hajde se tjetër urë është kjo. Nuk e ka veç një urë Danimarka. O, shpejt o. Okej. Vale, vale. Max, stop. Stop. Ha? You want to change? Bye bye. Kono djalë mirë, ngoni prind, hajde me tira. Po po. Po po qila e dhashë ne. Po lën. Po shoqu. Po po, jo vëllai bën mirë i folje. Pasha Allahin bën mirë tha. Jo, ka mujta me me like. Tash na më këtë qoftë sa. Ale veç të Stop. Hajde. Misioni në radhë të parë është motivues për mi motivu tjerët, për mi inspiru, mi aktivizu e kështu me radhë e tani së shpejti edhe në iniciativë humanitare kismet Allah këta me marrë edhe të këqyrëm. Anglishtën shpejta e fol rrjedh shumë, e unë e pak e di anglishtën. Shoq? Shoq me të ditë, a kom po a kom po besë s'foli asnjë gjuhë tjetër përveç shqip deri këtu. Po. Apo e marr, apo ndrohem pak shumë. Max, Max. Jo, më çfarë gjuhë çato di. Stop, stop, Max, stop. Shuj. Olo, olo. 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 O, shpëtimo! Max, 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 jo, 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 Maxi, Max, jo, jo, shuj, shuj. Hajde kënina, hajde kënina, hajde kënina, mo, mo. Jo, e kanë krona Danimarkës, Dan, danest. Po rreth 23 4 që aty dikun. Visje, mirë e ki valla. Ma di që që ai më të jetë mirë rrugës ajo. Mirë të ecë, pa ai na ai na në drejtim duhur. Aty për këtë probleme. Që është aq më të po kështu, sikur ushtar amerikan. Po, më të kqyr. Me, me ta kështu për shembull forcën, për trus po forcë, Po e merr se ata. Po forcën. e forcën nxën gjumin 7 takshomit, flen, Ha. të në qohet cilukat në 3 natës, Me telefon dorë të shon drogën burrët. me telefon dorë, Po çfarë si e luhet? e qenin s'pe llogarit, ha, Maxin. Max, nale bre, ngat, Po si luhet ngat. tas tujt. ngat, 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 Vema bre tas. ç'është? 5 kg e ke si po. Shesh. A shesh, ku po merr ujë të burr? Që kjo? Ka ka buar për një kushnicë. Po i klinës është shpeta. Ne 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 ne. Shpeta është i klinës të begut. A të janë ky për mua, e shesh. Ha? Eleni po thot me bateri dua një si ajo karrocë. Ai po lip më janë gjitë bateria, edhe më ja dhonë një si karrocë në Atina. Okej. A nashta ka mendu, më na dhonë ai neve një, një karrocë me bateri. Edhe apo dhe, apo ndrohem. Faleminderit dhe respektin të dorëzoj stafetën. A është dishë sa ka bateri, 48, apo e merr kështu, edhe powerbankun? Po qysh dush mojës no? Më mirë. Shif më telefonin tjetër tonë në xhepit. Po shallah, pa ta huj, po mos kena lënë. Mo poshtë, ja poshtë gjithçka. Është. Po ja unë jam. Mos e mbaj ti ta ku për ti. Ti të më shmëzjet. A e ken, a e ken unë lojën. Shesh ti të më shmëzjet, po Po ta honore, nxi honore. jetën, po ta nxi jetën. Shesh ti të më shmëzjet, rrugën sukses. Hajde tek qyr. Ua kulicën me rëmëre. Ku ku non. Jo e moj e qanin mos më hajgore, jam zonë tash në live këtu. Jo, hajde edhe ty në shtëpi edhe mirë në rregull. Si ushtori FSK-s. Sheq. Si i përshëndesim krejt ushtorët e FSK-s. Edhe krejt shok që i kom. Po se sërisht. Ha? Qa kujtohet të ti qe? Posh Allah. Qysh ja nisi, vi qysh ja nisi më anku. Qyr, ej, qyr, bash të nalë ma la kolicën dorë, dhe tash të porse pa. A ti çfarë po thënë? Hyp në Maxim Kulic pak. Jo, më shfar Maxi, Maxi, ec, Maxi, se ka problem he. Që ja nisi më anku, ja nisi më anku. Ma, ma hiperaktiv, Shefi i koqës. nuk ka. Qysh? e? Ka jena tash vëllen? Tash kena me mojt tërmo. Mojta, sa? A, po, e posh ma herë. Hajde. Vëllu, ne ja nisi më anku se e murë. Këtë farë... Qyr, veç pa Karrocë. si është. Qyr, bre. A, sha qëre. Për një me qëre. Hajde, Max. Qëre shesh. Është ta njeri...